Përshëndetje shikues të ndruar. Sot jemi në një ambient pak më ndryshe. Jemi në qytetin e Tetovës, pikërisht në hyrje të këtij qyteti. Ndoshta ky qytet ka shumë sera gjëra për të cilat mund të mburren. Është Shkëndija, është Universiteti Shtetëror Tetovës, por kjo pamje definitivisht nuk është njëra nga ato për të cilat ky qytet mund të mburren. Shumë kryetar të kësaj komune premtuan se kjo deponi do të largohet nga qyteti, por nuk e bën atë. Sot në këtë emision kemi ftuar edhe përfaqësues të komunës, por nuk pranuan ftesën. Mendoj se ky vend është vendi më i përshtatshëm ku mund të tregojnë se ku mund vetë ato ta ndjejnë se me çka ballafaqohen dhe çka kalojnë çdo ditë qytetarët që jetojnë përreth kësaj deponie. Por këtu me mua është aktivisti Arjani Xhaferi. Do të kisha thonë mirë se edhe, po në fakt ti do të më thesh mua mirë se nuk ju gjeta mirë, për shkak se ndoshta nuk ju gjeta mirë. Është edhe organizatori i protestës së fundit Artan e Temi, njëkohësisht edhe kryetari i bashkisë lokale, si dhe profesori Jusuf Mustafaj, edhe njëkohësisht edhe përkrasi i protestës si dhe aktivist. Kjo është, mund të themi, pamjes flasin vetë, është një fotografi mjerushme, është kjo që e përjetoni çdo ditë. Kjo është çdo ditë gjë që e përjetojmë. Njerë falimderit për ftesën, falimderit që ne i hapët ju si medium dyrët për që ne si qytetarë të shprejnë probleme dhe halë që i kemi. Realisht nuk do të dëja të jem pjesë këti debati ku tem diskutimi është deponia e egrë këtu në zemër të qytetit të Tetovës. Do të dëja të jem pjesë një debati ku tem diskutimi do të ishke diçka tjetër. Si për shembull në komunën qendrë si që diskutohet për qendrën tregtare vallë, fasada e qendrës tregtare në komunën qendrë do të ishte në stilin barok, klasik apo në stil tjetër. Do të doja njëkohësisht të jem pjesë një debati ku temë diskutimi do të ishte vallë kjo parcel ku hudhen betorinat, do të duhej të ishte ndonjë park i gjelbërt apo do të ishte ndonjë fushë sportive apo do një qendër rekreacioni, por fatkeqësisht neglizhenca e komunës të Tetovës duke mos anashkaluar edhe institucionet tjera si që është Ministria Ekologjisë, në kanë pru derin këtë halë si shtot populli që ne çdo ditë të ballafaqohemi me këtë realitet, kështu që është. Osur, Mustafaj, para se të fillojmë debatin, thatë si jetori këtu afer, a ndjehet? Po, faleminderit për ardhjen tuaj këtu, që nëpërmjet fokusit të kamerave tuaja, që një realitet që tetovarët dhe veçanërisht banorët e kësaj lagje përjetojnë çdo ditë, që të bëhet pjesë edhe opinionit më të gjerë publik, një apel që të sensibilizohet kjo opinion dhe të dhash zoti depërtonte veshët e më të thirrurve për këtë çështje, që është komuna dhe institucione të tjera. Ne, si qytetarë të kësaj lagje të qytetit të Tetovës, fatkeqësisht këtë erë që ju e ndjeni tani së bashku me mua, e përjetojmë gati se po, çdo ditë dhe çdo natë, jemi bërë disi imun me këtë situatë, është e padurushme, u munduam që pjesë të revoltës të shprehim edhe në protestën që patëm javën e kaluar para komunës, mirë po, jemi të zhgënjur dhe të pafuqishëm për të ndryshuar diçka më tepër. Është vështirë, besoni, është shumë vështirë të jesh banori permanent i kësaj lagje të qytetit. E cika në fillim të emisionit se kemi ftuar edhe përfaqësues të komunës. Asnjëri prej përfaqësuesve të komunës nuk e pa të arsyeshme që të vi këtu dhe të debatoj se pse është kjo gjendje. Ndoshta edhe ato e kanë ato, si themi, faktet e veta, pse nuk mund ta ndryshojnë këtë gjendje në vend se të vinë dhe të debatojnë për këtë çështje. Ato na i dërguan një kamion me mbeturina që e zbrazën pikërisht këtu në afërsi tonë. Arjanit, çfarë mendon? Pse se pranuan ftesën që të vinë këtu? Mendoni që besoj që ju pengon era shumë. A janë mësuar në komoditetin e zyrave ku kalojnë ditën. Nuk është vend ky për ata, sepse fotografia që përcillet nga këtu është e shëmtuar. Fotografitë të cilët duan t'i përcjellin administrata e komunës janë fotografitë e bukura, ombrellat që varen gjatë festave dhe sot kur kalova nga truk ishin bërë si sot populli si dhëmbët e plakës, sepse disa i ka marrë era, disa janë zhurmë. Por kjo nuk është një pamje të cilën do të donin të shiheshin pjesëtarët ose përfaqësuesit të komunës. Unë ju përkujtoj që në vitin 2013, saktësisht në datën 3 prill, kryetari aktuale e komunës Zonja Teuta Arifi, pikrisht këtu në këtë vend ku ne sot po flasim, bëri fushat ku tha se kjo është një deponi e egër që ekziston pa standarde dhe pa ndonjë leje të posaçme.
dhe tha se angazhimi i kryesor i administratës së saj do jetë ndërtimi i një qendre tranzitore sipas standardeve më të larta, domethënë dhe larg vendbanimeve, dhe të njëjtë që ndoje bënin me mjetet të kombinuara, domethënë edhe të komunës edhe të qeverisë qendrore kështu me radhë. Por si që shohim 3 vite më pas, ne ndodhemi në mes të mbeturinave, do thotë nuk është bërë asgjë. Ajo që është për të ardhur keq, ndoshta qytetarët e Tetovës duhet ndihen të mashtruar dhe duhet të ndihen të mashtruar, se fjalët që u thanë pikrisht në këtë vend para 3 vitesh ishin që kësaj do i jepej një zgjidhje e shpejt dhe efikase. Dhe kjo do ishte prioritet i administratës së re tashmë aktuale të komunës, por si që shohim 3 vite më pas, dhe më thëmë, kjo qendër akoma ekziston këtu. E kem paqitur të them se deri në moment të fundit këtu me ne duhet të ishte edhe Muzafer Livareka, këshilltar nga partia opozitare në komunën e Tetovës, por arjanit edhe ai vendosi që mos vi, pse një këshilltar i opozitës mos jetë prezent në debat, ka shtë transition për vendin, për Tetovën? Po mendoj se do duhet të vëhet pikëpyetje jo legitimiteti për përfaqësimin i disave, sepse ka shumë të atill që quajnë veten përfaqësues legitim, ndoshta legitim janë se kanë marrë vota, por përfaqësues nuk janë fare. Këtu s'ka të bëjë, domethënë nuk është problemi se një këshilltar i opozitës nuk është prezent. Edhe kur në kohën kur komunën e Tetovës e udhëhiqte një kuadër i opozitës, kjo deputi këtu ka qenë. Nuk është se kjo erdhi para 3-4 vitesh, domethënë këtu ka qenë s'paku më shumë se 10 vitet e fundit. Banorët e lagjes duhet ta dinë, të smarrin këtë emision gjithashtu, domethënë duhet ta dinë shumë më sakt këtë gjendje. Kjo është mos zgjidhja e kësaj deponie, është mungese e përgjegjësisë politike të politikanit ndaj qytetarit, i cili i ka marrë votën dhe ja ka shkelur ato me të dyja këmbët. Artan, po shkon tash protesta e fundit, ishte kërkesa konkrete dhe thatë që do të vazhdoni të protestoni derisa kjo deponit largohet për këtu. Mendoni që shifët ka rezultate, po mendoni rezultate, disa është pastruar diçka për këtu dhe kamerat tona kanë vretur edhe kamion se si largojnë disa prej mbeturinave nga kjo deponi. Do të mbetin e natë që e thatë, do shkoni dhe në fund derisa të largohet kjo deponi këtu? Ju si medium keni qenë prezent atë ditë, keni pa motën e protestës sa dishme, dhe me thonë motën e ka qenë largohet deponin nga qytetë. Jo rasisht është kjo motë, dhe me thonë qëllimi ju si qytetar të kësaj lagje është që kjo deponit të largohet krejtësisht nga qytetë, jo vetëm nga lagja jonë, si që bo më herët. Dhe me thonë kjo deponit më herët ka qenë në një lagje tjetër, me një vendim komuni u dislokua këtu ku është tash ne, si protestuar, si përfaqësues lagjes, do më thonë kërkojmë që krejtësisht të largohet nga qyteti, jo të dislokohet, të largohet prej të lagje jonë të ndo një lagje qeta. Kjo është kërkesa jonë kryesore, për metoda tjera të veprimit do të shohëm, do të konsultojmë me banorët, me Eko Guajlin, me gjithë njerëzit që duhen të ndihmojnë në këtë drejtim. Profesor, se disa tash procese zgjedhore po shkojnë edhe si themi ajo premtimi kryesor është e cekë edhe Arianiti, premtimi kryesor është largimi i deponive dhe sigurimi një ambientit më të mirë e jetësor. Ishte Sadi Bexheti, tash është edhe të u tarifi. Kjo deponi është që 10 vite këtu. Mendoni që do të vi më në fund një kryetar që do të vendosë si prioritet kryesor pastrimin e Tetovës, sepse nuk është vetëm kjo deponi. Tetova, çdo ditë lexojmë se po krijohen edhe deponi tjera nëpër Tetovë. Ju në hyrje në hapjen e emisionit potencuat thati pare me të cilat dallohet Tetova për të mirë. Në anën tjetër të medaljes, nuk është vetëm kjo e keqja që ka Tetova. Tetova ka disa të këqija, në këtë rast një prej të këqijave është deponia, e cila para kësaj vendodhje këtu ka qenë një 300 metra via erore larg prej këtu, me protestë të qytetarëve, u disloku këtej. Shqyqoni, problemi deponis nuk është problem i një partije politike, nuk është problem i një bindit e një qytetari, nuk është problem i një banorit e një lagjet e caktuar. Problemi deponis është problemi qytetit të Tetovës. Dhe me këtë problem duhet cila dolloj garnitur, struktur politike, që të fitoj zgjedhjet, e shumicës së qytetarëve të Tetovës, ta zgjidh një herë për gjithmonë këtë problem. Deri tani, fatkesisht,
Kësti problemi është mundur që t'jepet kahja kotacion politik. Pjestarët përkrasit e një strukture politike që votojnë, që është në pushtet, nuk e përkrahin iniciativën qytetarët që i tangon gjithë qytetarët e Tetovës, jo vetëm banorët, ku jemi ne sot tu fatkesisht, që ky problem të zgjidhet në herë për gjithmonë si pas standardeve të caktuara ligjërisht që kjo qeveri, ky pushtet i ka miratu. Kur do të bëhat? Personalisht, do të kisha dashur që sot, sa më shpejt të zgjidhet, nga ajo që shohim, si rrjedhin gjërat, nuk jemi optimist se për një të ardhme të shpejt kjo do të çrënjoset si problem. Për arsye se kryetare aktuale ka qejf, dëshiron, don të quaj këtë deponi si vënd të përkoshim i ngarkim shkarkimit të mbeturinëve dhe barkën e tyre dhe në një destinacion tjetër. Në një vend shkarkim, kjo bën një deponi klasike permanente. Është më se e vërtet se në kohën tani kur mbajmë këtë emision, pjesa 3/4, nështë më tepër, është pastru. Mirpo, kjo është mendimi im është si pasoj e efektit të protestës që patëm dhe gjoja se bëjmë diçka. Është mirë kjo që është bon. Mirpo, fatkesish nëse kthehemi ne mbas një javë dhe ditëve këtu do të kemi përsëri pamjet. Do të kisha dashur apel të aktualet. Zgjidhjet vinë shpejt. Dhe të gjithë tjerët që vinë. Një herë për gjithmonë këtë problem ta zgjidhin herë për gjithmonë është turp titohet Tetova e dy universiteteve të merret me problem deponie është me detet nënshmim për gjithë qytetarët e Tetovës, jo për votuesit e një partie apo një partie tjetër. Me sa e di unë ka pas kësi lloj aksioni për pastrimin e këtij vend edhe më herët, por përsëri e pam se derisa ne ishim këtu një kamion solli mbeturina të tjera, mendon Arjan që do të del një kryetar komune që definitivisht ti thot ta pastroj Tetovën, themi ashtu. Çimbrëkja e mjedisit është sfida kryesore e shekullit 21, jo vetëm në Maqedoni, por edhe në gjithë botën. Mendoj që është koha që mënyra e politikë bërjes ndryshojnë këto vende, nëse si në vendet tjera të cilët po japin një përparësi edhe, po japin një rëndësi këtij procesi domethënë. Këtu kam frikë se autoritetet ka dy mundësi pse nuk pastrohet kjo deponi, pse ngelet kjo vit pas viti këtu. Ose nuk din, ose nuk duan pas zgjidhjes. Nuk duat besoj që nuk duan, sepse kush nuk do donte një qytet më të pastër, ngelet opsioni që nuk din, por edhe kur nuk din, nuk kërkojnë ndihmë, ose nuk shojnë, mësojnë se si i kanë zgjidhur këto telashe shtete tjera, qytete tjera ku ka patur deponi të tilla. Kështu që për fat keq ekuacioni ndel përsëri aty se ndoshta nuk duan pas zgjidhjes. Mendoj që kushdo kryetar i jashtëm, kushdo garnitur e jashtëm me politikën që do vinte në këtë vend, do duhet t'i kushtonte një rëndësi më të veçantë mbrojtjes së mjedisit. Mund bëhen shumë gabime në politikë, mund bëhen shumë gabime në drejtësi, mund bëhen shumë gabime në sfera ndryshme në ekonomi, sfera ndryshme të jetës publike, por dëmi që i shkaktohet mjedisit është i paripalueshëm, është i paritetshëm. Nuk është se mund të kthehemi me një vendim gjykate ose me një vendim të kuvendit edhe ta zhbëjmë deponin. Deponia është këtu në këtë vend, domethënë rrjedhin ose kullojnë lloj-lloj lëngjesh të ndryshme të mbeturinave të cilat kanë hidhur thellë në tokë edhe kanë ndotur edhe burimet nëntoksore të ujit. Kjo nuk zhbëhet. S'ke si e kthen këtë. Mendoj që politika duhet ta marrë shumë seriozisht këtë çështje, sa nuk është tepër vonë. Vonë është, por besojmë që ka pak hapësirë që të shpëtohet çfarë mund të shpëtohet. Por mënyra si ja ka nisur, autoritetet tona me gjas nuk duan, ndoshta kanë edhe hesape tjera, afera tjera korruptive mund ndërlidhen me këto lloj punësh, por besoj që një prokurori e pavarur e pësueshme do heton të diçkat atyre dhe do nëzirte në dritë, se pse kjo i ndodhë të tovës. Artan, me njerë pas protestës, thatë se filloj një të pastrohet kjo vend, me ndoni që i nevojitet një loj aktiviteti edhe më shumë të tovarve që të sensibilizojnë edhe më shumë situatën që pastrohet përfundimisht. Aktiviteti për pastrimin e kësaj deponie ka filluar që në momentin që ne e shpallëm datën e protestës. Domethënë më njëherë atë natë kam qenë vetë prezent këtu, komuna ka angazhuar dy firma tjera. Është punu tër natën, kam pas informacione edhe për banorëve të lagjës këtu që punojnë shumë afat, që kanë filluar pastrojë se kjo ka qenë një vend që e pamundur të deportohet këtu. Me aktivitetet. Tash mbaret se
deri ku do të shkojë komuna? A do të vazhdojë të pastrojë apo se ne kemi dhënë të pikat e kemi pas disa pika të kërkesat tona. Do të thonë fillimisht kemi kërku që të ndërpritet hudhja e mbeturinave këtu. Pika e dytë ka qenë afat 10 ditor që të largohet tërësisht deponia për këtu. Po mirë po si shifet tu asnjë nga pikat tona tash do shohim se si do të veprojmë. Pas çdo aktiviteti detyrimisht ka rezultat. Fatkesisht institucionet në vend që të bëjnë obligimet, të kryjnë obligimet e veta nga detyra që i marrin për qytetarëve dhe obligimet ligjore që i parashet çdo funksion që kryjnë, ata duhet fatkesisht që populli të bëjë një protest, të bëjë një veprim që t'i zgjoj kushtimisht nga gjumi që të bëjë një aktivitet, në fakt të bëjnë punën e vet. Një protest e jonë e vogël që ishte, pati një jehon, pati një rezultat, veç kjo duket. Dhe ndesha të potencion një çështje tjetër. Lagja në të cilën ne ndodhemi këtu tani, nuk e ka fatkesisht të vetmi këtë problem deponish, mbase pse është pak në periferi të qytetit, në hyrë të qytetit. Ne ballafaqohemi me probleme tjera jetike, të cilët për të cilat komuna, institucionet komunale absolut na nashkalojnë. Veç ta rikujtoj, institucionet komunale, t'ua bëjmë dije të gjithë shqyqësve, se edhe një ca ditë, edhe ca ditë pas ca ditëve bëhet një vit në patën vërshime këtu në Tetovës. Ka qenë lagje më e ndot, në fakt më e dëmtuar nga vërshimet në qytetin e Tetovës, përpos vendbanimit të Reçicës dhe Shipkovicës. Vet kryetari i komunës kur erdhi të na vizitoje, u deklaru se vallë edhe kjo lagje ekzistoi ka këtu. Ne kemi probleme jeti kemi bë kërkesa të panumërta me shkrim të argumentuara që komuna të bëj punën e vet, siç është rregullimi i shtatit të lumit, çlirimi i zonave të uzurpuara, pronës shtetërore nga uzurpator, hudhja e mbeturinave në shtrat të lumit, që ishin shkaktar direkt për daljen e lumit nga shtrati i tij përpos kushteve natyrore. Komuna fatkeqësisht ndjehet na trajton me një qasje shumë refuzuse dhe është absolut jo bashkëpunëtore në këtë drejtim për zgjidhjen e problemeve qytetarëve të saj. Mbase na konsideron se ne në numër ndoshta nuk kemi shumë banorë të kësaj lagje dhe nuk kemi fuqi të lëvizim gjërat, mbase për atë arsye kemi deponin këtu. Kam një bindje se edhe pas këtij emisioni, po edhe popullata pas protestës, përveç se është vendosur më tepër, do të na përkrahë edhe më tepër, edhe komuna do të bëj hapat që duhet i bëjmë elit për cilë ka përgjegjësi ligjore dhe përgjegjësi njerëzore, qytetare për qytetarëve do të jetë më efikase në drejtimin e vet. Që të ndërlidhem në pyetjen e njëjtë në Bogovinë, me sa duket filloi një të krijohet një deponi e egër, po me aktivizimin e banorëve ajo përkohësisht u ndërprej. Mendon që duhet të aktivizohen edhe më shumë të tovarët. Misioni pa tjetër të vazhdoj, për shkak se është mënyra e vetme që aktivizon në autoritetet për bërë punën e tyre si shtajve edhe profesori. Do duhet ishte e vetë kuptueshme që komuna të angazhohej, po jo vetëm komuna, do më thënë autoritetet në përgjithësi të angazhoheshin për një jetë më të mirë për qytetarët, por angazhimi i tyre rezulton me karige boshe në për debate edhe me punë boshe dhe fjalë mbaja në për raste tjera. Që duhet, do të duhet pa tjetër të reagohet, për shkak se është mënyra e vetme. Ne kemi mësuar që për fatë të keqë, këta kjo klasë politike që u theqë Macedoninë sot, reagojnë kur t'ju preket vota ose xhepi, do të thonë ose interesi personal ose pushteti. Mendoj që qytetarët do duhet të jenë më të vetëdijshëm në këtë aspekt edhe të dinë që dënojnë pse jo dhe me votë kur të jetë koha, por presioni patjetër që duhet të vazhdojë. Ju përmendët rastin e komunës së Bukovinës, ku un kam kontakte me shumë qytetarë, sigurisht edhe nga komuna e Bukovinës, të cilët dyshojnë se bëhet fjalë për revanshizëm nga kryetari i komunës, të cilit i mohuan të drejtën të merrte ujin e fshatit. Dhe ata dyshojnë se është çështje inati deponia në mbi fshatin në Bukovinë. Nuk e di të drejtën, nuk e di sakt si është situata atje, por deponitë këtilla kemi edhe në rrugën për në fshatin Selcë dhe në shumë vende tjera. Dhe të njëjtat do të thotë nuk do zhduken vet, nuk do largohen përpos nëse autoritetet nuk ndërhyjnë me gjithë fuqinë dhe legitimitetin që kanë. Ata janë pjesë e pushtetit, ata do duhet të ishin pjesa e zgjidhjes, për fat të keq ata janë pjesa më e madhe e fajit.
Shpesher dim të kapemi për faktorët dhe shkaktarët e ndotjes, ndërkohë që nuk duhet harrojmë në kufar mënyre fajtorët, do më dhe qeverinë qëndrore dhe qeverinë lokale, të cilat lejojnë një pamje të këtyrë të shëmtuar në qytetit. Do të flasëm edhe para të qeverinë qëndrore Ornatën, po. Ndërlidhe me atë profesor, me fjalimin e profesorit, po. Ku ishte punët e vërshime. Ne si qytetarë, para mendoni, kemi bënë kërkesë, dhe kemi para pa se mund të kese vërshim që në majkë 2014 dhe kemi lejmru që kjo është kërkesa në shkrimet qytetarve se mund të kamera këtë të këtë. E kemi para lejmru se mund të kete vërshim me lajtë. Komunë asë njerë nuk e ka pa të arsyshme të dalë në teren, të dalë të i parandaloja të njerës pa ndërgjeshë. Po faj nuk është vështë të njerëzë, se për të egzistu njerëzës pa ndërgjeshën, fillimisht do ekzistojnë institucionet pa ndërgjeshme. Në komunë ekzistojnë inspektorat ekologjik, por fatkeqësisht ato njerës më duke se vëshmë roga marën dhe asgjë tjetër. Ta është do të bëhet një vit, me tre gusht do të bëhet një vit nga vërshimet, asgjë nuk është bën në lajën tonë për të regulu infrastruktura. Ka një fjalë populore ku thuhet, kur ka dëshirë, ka edhe mënyrë. Nuk do të pajtohesha se nuk ka mënyrë për zgjedhjen e këtyre probleme. Por, fatkeqësisht, nuk ekziston vullnet të kjo garnitur të këto udhëheqës komunal dhe institucione tjera të cilat janë përgjegjëse për to. Problemi i njëjtë është edhe me kryetarin para zonës të Uta. Do duhet ta bëjmë shkëputjen e parë për reklama dhe me njëherë kthehemi në pjesën e dytë të emisionit. Kthehemi në klik shikues të nderuar për ata që tash po hyqen emision, kjo është Tetova, pra jemi në deponinë në hyrje të Tetovës. Këtu me mua është aktivisti Arianit Xhaferi, profesori Jusuf Mustafaj dhe Artanet jemi. Po debatojmë për deponinë e cila këtu gjendet 10 vite dhe të gjithë kryetarë që vinë këtë shumica e tyre në ato fushatat elektorale premtojnë zgjidhjen e pikërisht këtij problemi papastërtisë në Tetovë. Por Arianit, që është interesant, tre ministrat e fundit tek Ministria e Ekologjisë janë shqiptarë, dy prej tyre me sa duket vinë sa e dijon vinë nga ky rajon. Në fakt të dhënat janë pak më ndryshe, janë 6 ministrat e fundit shqiptarë dhe përpos ministrit aktual Bashkim Ahmetit, kemi patur 4 nga Tetova. Nurani Zahiri, Abdulaqim Ademi, Xhelil Bajrami dhe Imer Aliu. Besoj se Xhelil Bajrami ka qenë edhe ai prej Tetovës, ndoshta edhe jam gabim. Po pak rëndësi ka. Domethënë, me rëndësi është që janë gjithë pologut, fushës pologut. Edhe nëse jemi ke pologu, atëherë edhe kemi edhe një plus. Nexhati Jakupi ka qenë po ashtu ministër nga Gostivari. Ajo që bie në sy nëse analizojmë statistikat e këtyre ministrave, ministrat e mjedisit më gjatë në këtë pozitë ka qenë ministri Abdulaqim Ademi dhe pas ti Nexhati Jakupi dhe më pastaj Nurani Zahiri. Shërbimi më i gjatë i një personi, një ministri në këtë dikaster ka qenë 3 vjetë. Do më thënë dhe të tjerët ka qenë më pak se një vit ose një vit ose dy. Do më thënë këtu të regohet serioziteti i kësaj qeverie përsa i përket mbrojtjes së mjedisit, ndërkohë që do më thënë angazhimi për mbrojtur mjedisin kërkon një planifikim afatgjatë, 50, 100 vjeçar ndoshta. Dhe këtu të regohet se Ministria Mjedisit nuk është për t'i shërbyer mbrojtjes së mjedisit, por për t'i shërbyer interesave të korporatave ndryshme, të cilat përfitojnë në kurisë të qytetarëve të jo vetëm Tetovës, sepse problemet të këtilla ka edhe në qytete tjera. Do të thonë, kur kemi politikan me standarde të shekullit 21 dhe qytetarë me standarde të shekullit 90, kjo të regon qartë se me qëfar ministrash kemi të bëjmë. Nga ana tjetër, Komuna e Tetovës, për shembull, nga ana tjetër, harxon 42% të buxhetit për rroga, që është ka një tepric prej afër 400 të punësuarish. Nëse krahasojmë komunën e Tetovës për nga numri i banorëve, do jemi më të përafërt me Kumanovën dhe me Manastirin, të cilat kanë nga 100 deri 116 të punësuar në administratë, ndërkohë që komuna e Tetovës ka afër 420. Domethënë,
pse e përmendim këtë? Janë 7.2 milion euro rroga për një mandat, themi, për një mandat kryetari për 4 vite. 7.2 milion euro që harxohen për rroga militantësh, ndërkohë që mungojnë mjetet, mungojnë infrastruktura, domethënë për të ndërtuar një deponi moderne, një qendër riciklimi, pse jo një incinerator si në vende të tjera ku riciklimi apo djegja e mbeturinave me standarde ekologjike prodhon edhe energji, edhe ngrohë gjithë qytetin. Por këtu realisht interesi i autoriteteve nuk është që të zgjidhet problemi, siç thash, kemi përshtypjen se është një teknikë tërhiqe mos e kput, që vazhdimisht i mbush xhepat e dikujt. Por ekziston ideja ekziston që moti, janë njëra nga tre lokacionet e mundshme për ndërtimin e asaj deponie të famshme, të që tashmë është bërë një kohë të gjatë, po bisedotësh edhe ajo në falisht, nëse e lexoj sakt, do të ishte ajo e pranueshme për banorët e Tetovës, sepse sa e diun nuk është aq larg nga Tetova, edhe ajo edhe falishta. Urnarda. Ju tregova se motaja e protestës ishte, largohet deponin nga qyteti. Realisht, fshati falisht është shumë afër prej këtu, është 2-3 km via ajrore prej te komune Tetovës. Për mua personalisht, po besoj edhe për gjithë qytetarët tjerë të Tetovës, nuk do të ishte e pranueshme. Në këtë formë, si që është, me këto standarde kështu si janë këtu, nëse bëhet ndonjë deponi e mbyllë me standarde që i njohën njerëzit kompetent që mirën me këtë punë, atëherë është e pranueshme, jo me këtë standarde kështu. Për ne, si qytetarë dhe banorët kësaj lagje, nuk është e pranueshme një deponi në fshatin Falisht. Nishtë dashë të shtoj. Ikja prej problemit nuk është zgjidhje problemi. Zgjidhja parciale e problemit, absolutisht nuk është zgjidhje problemi. Ky problem ekziston komunit e Tetovës. Po kompetentët, para prakët dhe aktualet, ikin për problemit ose e zgjidhin në mënyrë parciale. Pjesërisht. Ose e riemërojnë. Ose... I vonë një emër tjetër problemit. E thjesht me riemërime. Tani, absolut nuk kemi asgjë kundër ndërtimit të një stacioni, të një qendre bashkohore, riciklimi, kudo që organet kompetente e shohin të arsyeshme, se ne nuk kemi kompetente ta mësojmë komunës se ku duhet të bëj vend grumbullim deponi të tilla. Po mjafton që ato të jenë në përputhje me ligjet pozitive ekzistuese që ky pushtet apo pushtet paraprake i kanë miratuar vetëm ti zbatojnë. Le të dalë kryetaria e komunës aktuale apo kushdo tjetër qoftë, le të kërkojë ndihmë nga qytetarët për zgjidhjen e këtij problemi në formë presioni pushtetit qendror. Unë kam një bindje se pjesa dërmuese e qytetarëve do të përkrahin pushtetarin, kushdo qoftë ai, që ta zgjidhin këtë problem. Ose letale të thotë se nuk kemi mjete, nuk kemi mundësi të bëjmë. Atëherë dim ku jemi. Ato vazhdimisht na gënjejnë se jemi duke zgjedhur, e zgjedhim apo do ta zgjedhim. Në fshatin Falisht është një fshat i vogël, është një hapësirë ku në ish sistem, parasysh se kam pak vite pak më tepër, në ish sistem është bërë deponi, është bërë grumbullim i mbeturinave të qytetit dhe janë mbulu. Është një lokacion si këtu, nuk ka asnjë objekt të ndërtuar bashkohor për zgjidhjen permanente të këtij problemi. Ashtu që sa do të jetë zgjidhja e kësaj, më detet nuk e di. Që të ndërlidhem dhe unë, do thotë një deponi e tillë në Falisht, besoj që nuk është zgjidhje e duhur për shkak se kur përmendi profesori a e din apo nuk e din, sepse unë citova në fillim zonjën kryetare kur ishte kandidate, e cila tha që angazhimi, po citoj fjalët e saj, angazhimi im do jetë ndërtimi i një qendre tranzitore sipas standardeve më të larta dhe larg vendbanimeve. Do thotë Falishti është një vendbanim dhe kështu që rrezikon edhe jetën e banorëve të Falishtit kushdo qofshin ata. Nga ana tjetër, sa i përket domethënë standardeve, ekzistojnë standarde të para me ligj. Ka për fat keq IPA fondet Maqedonisë ju ndalën, por edhe sikur ti kishim aktive IPA fondet që ishin destinuar për administrimin e mbeturinave përmes Ministrisë së Mjedisit ishin parapar vetëm për regionin lindor dhe veri lindor të Maqedonisë, ndërkohë që për pjesën veri perëndimore nuk është përfshi fare, domethënë nuk ka patur asnjëherë shteti interes që kjo deponi të largohet. Ashtu është, e vërtet është. Po nuk është çështja se a janë ministra shqiptar ose jo, është çështja se mungon vullneti për ta zgjidhur këtë problem. Pak rëndësi ka nëse janë shqiptar ose nuk janë shqiptar. Nëse ka vullnet për ta zgjidhur një problem i cili i tangon gjithë qytetarët, edhe jo shqiptarët, se nuk është që kjo ju bën dëm vetëm shqiptarëve. Kemi ideal. Por
Qështë është se këtu përfshihet diçka edhe më tjetër. Në vitin 2010 u hap tenderi për një koncesion, domethënë për ndërtimin e një objekti për administrimin e mbeturinave në Rusino. Ministri i atëhershëm i mjedisit ka qenë Nexhati Jakupi, i cili kishte premtuar ndërtimin e një qendre moderne brenda vitit 2010. 6 vite më pas Rusino s'ka asgjë. Do thotë ideja ishte aso kohe që do ndërtohej një qendër tranzitor, një deponim moderne me partneritet publik dhe privat, do më thënë dhe me fonde ndërkombëtare, me një investitor të huaj, i cili, si mbas gjitha gjasave, në bas informacioneve që ne kemi, por nuk i kemi të konfirmuar, kështu që nuk duhet ndoshta të flasim më shumë detaje, por informacionet parsore që kemi është se investitor të këtill shantazhohen nga politika, të cilët duan domethënë një hise në biznesin e tyre domethënë. Dhe për këtë arsye shumë nga investitorët të cilët do donin për shembull të ndërtonin një deponi moderne sipas standardeve, largohen në momentin që rrezikohen nga politikanët të cilët duan bëjnë punë pista me paratë e tyre. Ju jetoni edhe këtu afër, sa është i rrezikshëm ky vend? Keni edhe fëmijë sigurisht, po shoh se edhe këtu në afërsi ka edhe shtëpi tjera. Në këtë vend para një kohësh gjetur edhe një mjet eksploziv. Sa është rrezikshëm kjo, sigurisht nëse është gjithçka kështu e pakontrolluar, kushdo mund të vjen edhe të hudh çka do këtu. Ju e shihni se nuk ka asnjë farë lloj rrethoje, është ju pyes kështu më ndryshe pa kryqen. Këtu jemi rrafësisht 20 apo 30 minuta. Si ngjeheni për këto 30 minuta që jemi këtu? Sigurisht pak më mirë se ju që e përjetoni çdo ditë këtë. Këtë situatë kemi zhut rrezik permanent. Besoni ndjehemi të pafuqishëm. Atë çka bëm në protestën e fundit, thjesht është një paralajmërim, ku do të të shkosh në botë demokratike, është një paralajmërim, simbolika është e vlefshme, ka vlerë, mesazhi është i vlefshëm. Një grup qytetarësh çuan para komunës një grup mbeturinash, që t'ia bën me dije institucionit në çfarë pozite ndodhen ajo pjesë e qytetit ato qytetar për në përditshmëri çdo ditë. Dhe simbolika e saj është shumë domethënëse. Në shekullin 21, vitin 2016, organet kompetente thjesht duhet ta pranojnë mesazhet e veprojnë në teren. Besoni e kemi vështirë dhe si të mendojmë në këtë rast, që çfarë masash tjera duhet marrim për ta përmirësuar këtë situatë. Është e tmerr, është vështirë. Nëse ju kujtohet, një banor i Ladis doli, ardhur nga që jeton në Perëndim, ka ardhur në pushime. Gjatë verës është detyruar që të marr banesë me qira për shkak të erës komunale. Dhe do ndërhyj unë për shkak se Ardhani dhe profesori jetojnë në njëtën lagje, unë jetoj pak më larkë. Do më thënë, nuk është se neve, ne që jemi më larkë shpëtojmë nga kjo situatë. Tash në këto momente që ne po flasim, kemi insekte dhe miza rreth nesh, të cilat bartin lloj-lloj smundjesh nga mbeturinat tek ne, tek mjetet që ne kemi para vetes, tek kamerat tuaja. Do më thënë, dhe të njëtat i bartin edhe tek ushqimi të tregu i gjelbër që shumë afer, të cilat më pas edhe ne i konsumojmë. Unë kam qenë dëshmitar dhe kam fotografuar imazhe të tilla ku këtu, në këtë vend, në këtë deponi, pak më poshtë nga vendi ku ndodhemi ne tash, kam fotografuar mbetje mjekësore, mbetje medicinale. Kam biseduar aso kohë me drejtorin e spitalit, i cili më siguroi që nuk janë të spitalit të Tetovës, sepse pas kanë mënyrë tjetër të menaxhimit, por tha që janë ndoshta të klinikave private, por pak rëndësi ka. Janë mbetje mjekësore të cilat mund bartin smundje të rrezikshme. Dhe insektet, mizat e ndryshme, do të thotë ato i bartin prej këtu në familjet tona, në shtëpitë tona. Pra pak është e rëndësishme nëse jeton afër deponisë apo 1 km larg apo 10 km më larg, sepse është smundje që bartet dhe përhapet. Pardon, përmendë ushqimin, e kemi këtu edhe mullirin, prej këtu sigurisht dhe kushtë... Në gjuhën popullore këto quhen silosa, është i deponuar milli i gjitopologut, në do të më këtë i kushën ba. Fatkeqësisht ne si qytetarë edhe bukë ham prej këtij milli që sa do kudo nuk e di, nuk jam ekspert i kësaj lëmije, por kjo është një fotografi me të vërtetë shumë ekipë. Se keni qenë më aktiv me ekogerillën Arjanit, kompleksi i ri, kështu njihet qendra tregtare, si pas asaj që lezova, po krijohet një deponi e re aty. Në vend se të tovat në shikullin një të pasrohet, tash po krijon edhe, është edhe ajo në fshatin Sels, më sa duket. Po, kemi marrë disa fotografi nga fshati i Sels, banor të fshati i Sels. Na dërguan disa fotografi ku vëreshin rreth rrugës në beturina që digjeshin.
Përsa i përket kompleksit ri, një gjëta tjilë nuk kam informacion akoma, por e di se ka një pik ku, ku derdhen beturinat e bizneseve për rres. Ndoshta mos pastrimi në kohë edhe, edhe erit, do më thonë, në vëllimin e mbeturinave që grumbullohen atje. Nuk është një deponi problemi. Tetova është ndërruar në një deponi të gjallë. Është një qytet deponi. Për fat keq, një qytet i cili po administrohet, po menaxhohet nga një administrat që premtoi një qytet më të pastër, që i besuam, domethënë, dhe sot po zhgënjehemi, është një zhgënim shumë më i madh se sa thjesht një deponi. Do thotë deponi të këtilla ka gjithandej nëpër qytet. Ne shohim këtë, është më e madhe, por po të dilnit në përlagje, do shihnit në plot vende ku nuk arrin të grumbullohen. Dhe që t'jemi i sinqert, mendoj që ndërmarja publike komunale po mundohet bëj sa aq sa mundet, por në munges të mjeteve të duhura për të punu, në momentin që 7.200.000 euro shkojnë në roga dhe jo në mjete adekuate, besoj që fotografia flet dhe vetë. Po, në të desha të plëcojare, mi këtë në është e vërtet që gjithë ndenjë të në të tofë, nëse kam do fotografi këtu, rrët lumi të shkumbi. Në lagjen tonë. Në lagjen tonë, ku jetëm një 300 metra është për këtu via aerore. Deponi e egrë, udhet në lumë, digjen, përveç erës që duhet të durojmë këtu, dhe duhet të durojmë edhe prej këtyre deponive tjera. Se i përket asaj, sa ndërmarje komunale publike këtu ka buxhet, neve si qytetar e përkrahjat, tezën e Arianitit ku thot neve në interesojnë fajtore, kjo faktore, kjo ato se ne si qytetarë s'kemi kërku vota prej qytetarëve, ato duhet kënë një politikë menaxhuese më të drejtë dhe të planifikojnë prioritetet për këtë qytet dhe për to qytetarë. Për në fund pyetja, të më tregoni se si është jetosh në këtë ambient, nuk është se vetëm deponit janë problem të tova. Tova ka problem me ujin, ka problem me rrugët, ka shumë probleme. Si është jetosh në të tova, është edhe jugokromin, nuk kemi arru ende? Nëse të përdorim fjallë në urë populore, sa më shumë të shtohen probleme dhe sa më gjatë jeton me to, të bëhen pjesë jetës tënde, të bëhen përditshmëri. Dhe në një mënyrë, qytetarët e të tovës, fatkeqësisht, kanë fillu të bëhen imun nda këtyre përditshmërive. Ekzistojnë disa faktorë, jo se a priori pajtohen me gjithë të faktorë negativë, e ndjejnë vetën të pafuqishëm, të zhgënyër, besoni, sa më i madhë është premtimi, dhe sa më i madhë është pritshmëria nga dikush për zgjidhje një problemit, në të kundërtën aq më i madh zhgënjimi. Qytetarët e Tovës janë maksimalisht të zhgënyën me këtë situatë të cilën me të drejtë apo pa të drejtë, një pjesë bukur të madhe kanë edhe administrata që menaxhon qytetin e Tovës, qoftë para prakja, qoftë tashmë apo më herët. Është vështirë të jetosh në Tovë, nuk din ka të fillosh përpara. Qyteti në Sharrit të mos ke ujë është në nënshmim. Nga ana tjetër, është pagu disa herë, disa buxhete për ujësjellësit e Tovës. Tu kërkohet bukur tharjaniti. Është momenti i fundit që të kërkohet përgjegjësi konkrete nga njerëz kompetent, pa marrë parasysh në cilën kohë, në cilën periudhë kohore dhe për çfarë punësh kanë qenë të thirrur për të bërë punën e tyre. Është momenti i fundit të kërkohet përgjegjësi për punën e një funksionari apo një institucioni, në fakt për detyrat e marrë dhe ku janë rezultatet. Përveç ujit që mungon, përveç ajrit të ndotur jugohrome që kemi Arianiti dhe Kugerilla shumë herë kanë sensibilizuar, përveç deponive të egra, përveç gomave dhe mbeturinave që digjen vazhdimisht këtu, besoni është vështirë, përveç mos pastrimit të shtratit të lumit, përveç mos ndaljes së uzurpimit të pronës publike rreth lumit që është shkaktar për vërshime etj. Ndjehemi të zhgënjur shumë dhe ndjehemi të pafuqishëm, nuk dim se si të sillemi ndryshe me norma të qytetëruara, qytetare, detyrohemi të përdorim edhe ne, apo të sillemi ndryshe nga ajo që është norma ligjore. Besoni se jemi vështirë, jemi shumë vështirë. Shpresojmë, do të kisha dashur shumë që një apel nga ky emision, aktualet, pushtarët aktual, kushdo që të vinje, të ndërgjegjësohen për punët e tyre. Nëse çdo kush ndërgjegjësohet, nëse çdo kush pastron rrugën para oborit vet, ngel gjithësh e pastër. Këtu me sa duket nuk kemi situatë të tilla akoma. Artan. Doja veç pak ta plotësoj profesor. Ku ishim te mjetet se më ka komunë. Kemi bërë si bazë lokale një kërkesë deri te komuna që të bëhet plani detaj urbanistik.
me duke lujt ping pong me ne, thëm gjuhën popullore, në ucinan dhe i këndesis kemi mjetë, kemi gjetë një donator, një bashkëqytetar tonin, që privatisht ta paguj planin detalë urbanistik, që caktohen zonat e gjelë për rrugët, kretë me ratë që duhet, besoni sot e kësaj dite, edhe pse është nga i personi pagu, planin detalë urbanistik, komuna, as përgjigje, as zgjidhje, as kemi ranë hapë, ma shkurt kemi ranë hapë. Nuk është problemi vështë të mjetë, të dëshira. Renet, gjdo të jeton të tovën, protestant që tjetë të tovën mirë, si është? Neve, si banor të tovës, sigurisht që duam një qytet më të pasër, duam një të tovë më të bukur, një të tovë më të mirë. Por ndodhemi do të thotë në njërën nga ndotësit më të mëdhej të Tetovës. Kemi identifikuar me kohë si një nga ndotësit përveç jugohromit dhe veturave dhe mungesa hapësirave gjelbërta gjatë dimrit ambisrit, deponia po ashtu është një nga ndotësit të Tetovës. Në një adresim të shkurtër gjatë protestës që pata para mediumeve ju thash se po i bëjmë thirrje kryetarës së komunës dhe nga këtu, nga kjo deponi, po shfrytëzojmë rastin edhe një herë t'i adresojmë këtë kërkesë, që në momentin që dëshiron të jetë partnere e sektorit civil dhe qytetarit, së paku të na e largoj, të na e mbyll këtë front, që të fokusojmë forcat tona atje ku duhet, tek Jugohromi. Por në momentin që do më thonë, neve fokusohemi ke Jugohromi dhe mbas shpinës tonë digjen beturinat në një deponi si kjo, kjo është thik mbas shpinë që i goditet sektorit civil nga administrata që u theq. Për fatë keq, qytetarët të Tetovës këtë gjë nuk mund të apranojnë. Mendoj që edhe deponia, edhe Jugohromi, edhe mungesa e transportit urban, shakuja saj edhe veturat përdoren shumë në munges të autobusve. Mungesa e një alternative për ngrohje gjatë dimrit i detyron qytetarët që të përdorin lëndë djegëse siç është druri, por edhe qymiri edhe lëndë tjera djegëse. Mungesa e hapësirave të gjelbërta, kaosi urbanistik, ndërtimet vende pa vend, do të gjithë këto janë faktorë dhe shkaktar të ndotjes, por ka fajtorë të cilët i lejojnë. Prandaj mendoj që qytetarët do duhet të jenë pak më të vetëdijshëm edhe të dinë se ku duhet godasin me këtë rast. Do thotë duhet të ndëshkohen fajtorët të cilët lejojnë një gjë të tillë. Nuk mund realisht nuk mundim ne as ne si organizat, po as si qytetar nuk mund të dalim edhe t'i themi çdo qytetarit lërë veturën mos dil pa nevojë me veturë, por është puna e autoriteteve të gjejnë mënyrën dhe mekanizmin si ta bëjnë. Por gjithsesi duhet t'i ofrojnë një alternativë, për shkak se në mungesë të një alternative qytetari do marr veturën, në mungesë të autobusit do lëviz. Energjia elektrike është goxha e shtrenjtë në Maqedoni dhe në mungesë të në momentin që s'ka një treg liberal energjetik, qytetarët detyrohen ose të ngrohen me dru ose me rrym, por edhe njëherë energjia shumë e shtrenjtë, kështu që zgjedhim ndotësit. Mendoj që është përsëri faji i politikës që nuk po punojnë në liberalizimin e tregut energjetik dhe dhënien e alternativave. Maqedonia ka mbi 200 ditë me diell brenda një viti që do ishte një parajs për farmat solare. Por një gjë e tillë nuk është në interesin e tyre. Ëh, duhet të pastrojmë beturinat që kemi ku të vinë. Sigurisht, por unë tentoj të shoh në planifikimin afatgjatë që përmenda, që për fat të keq politikanët tonë planifikimin afatgjatë e shohin një fazë 4 vjeçare se si ti fitojnë zgjedhjet e ardhshme. Dhe nuk ndajmë shqetësimet dhe brenga të njëjta për fat të keq. Prandaj e arritëm që të mbijetojmë këtë më pak si një orë. Në fakt unë arrita të mbijetoj, ju si duket jeni të mësuar kjo. Ishte Klik Plus, shikues të nderuar, të shpresojmë se radhën tjetër do të vimë në Tetovë për ndonjë qëllim më të mirë dhe shpresojmë që radhën tjetër ku të vimë këtu të kemi edhe përfaqësues të komunës, po edhe të opozitës, pse jo, edhe të festojmë pastrimin e këtij vendi dhe le të sfidojmë Furkan që radhën e ardhshme emisioni Klik Plus të zhvillohet në të njëjtin vend por në park. Të jetë këtu një park. Le të jetë këtu një park. Kjo është sfida, mendoj që është sfidë kjo që e mirë sepse do të sigurojë një ambient më të mirë edhe për fëmijët e vet. Kjo është Klik për sot, natën e mirë.